Ju keni marrë përsipër të sillni në Kuvend kërkesën e protestuesve, sipas jush, që ju paskan mandatuar ju, që të kërkoni dorëheqjen e qeverisë. Nuk kërkohet me mocion me debat. Kërkohet me mocion dhe merrni procesverbalin, kërkohet me mocion mosbesimi. Mblidhni 1/5, i bie 28 deputet, i kanë 28, i bëjnë. Deri këtu shkojnë pak, te 28-ta e kapin, se më thellë se kaq nuk shkojnë dot. 28 firma mblidheni, sillni kërkesën për mocion mosbesimi. E dini që me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, kur kërkon mocion mosbesimi, duhet sjellësh edhe kandidatin për kryeministër. E sillni dot Saliun për kandidat për kryeministër?